Policia rrugore e Shkodrës ka bërë bilancin e 2 javëve të fundit, ku si pasojë e shtimit të kontrolleve dhe monitorimit në terren, janë arrestuar 5 drejtues mjetesh dhe janë proceduar penalisht 15 të tjerë, si dhe janë vendosur gjithsej 1981 masa administrative për shkelje të ndryshme të kodit rrugor. Konkretisht, 120 masa për mosvendosje në rripit të sigurimit, 66 masa për mosvënien e kaskës mbrojtëse, 16 masa për përdorimin e celularit gjatë drejtimit të mjetit, 45 masa për drejtim mjetin në efektin e alkoolit, 244 masa për tejkalim të normave të shpejtësisë, 267 masa për parakalim të gabuar, 724 masa për ndalim apo qëndrim të gabuar, 89 masa për mosdhënie për parësie këmbësorve dhe 410 masa për shkelje të tjera të kodit rrugor. Kontrollet nga policia rrugore do të vijojnë në të gjitha akset rrugore urbane, interurbane dhe rurale, duke përdorur të gjithë mjetet bashkohore logjistike me qëllim për mbushjen e parametrave të sigurisë rrugore. Policia rrugore e Shkodrës apelon për të gjithë drejtuesit e mjeteve që të zbatojnë me rigorozitet rregullat e qarkullimit rrugor, të mos kryejnë parakalime të gabuara, të mos përdorin celularin gjatë drejtimit të mjetit edhe të mos drejtojnë mjetin në efektin e alkoolit apo në gjendje të dehur.